Do të lidhemi tani me gazetaren tonë në Korç, Lediona Xheladinaj, për të parë se çfarë ndodh më tej me situatën në këtë hotel. Po, Lediona, të përshëndes. Lediona, të përshëndes. Atëherë ju përshëndes, Mirela, unë sapo kam mbërritur, pra pikërisht në hotelin aty ku kemi raportuar dhe gjatë ditës së sotme për sa i përket situatës dhe gjendjes në cilën ndodhen qytetarët shqiptar, të cilët prej ditës qëndrojnë të karantinuar pikërisht në ambientin e këtij hoteli në qytetin e Korçës. Ajo që kam ka bërë që unë të vi sërish në këtë orë të vonta është një SMS e mbërritur nga një qytetar, komunikime të cilën e patëm edhe ditën e sotme, kemi patur dhe sinkron nga ana e tyre, të cilët kanë shpjeguar peripecitë përveç në tokën neutrale që kanë kaluar apo përgjatë udhëtimit që kanë bërritur deri në hotelin i cili ndodhet pas krave të mi. Ajo që ka bërë që të shqetësohen këta qytetarë, po theksoj që bëhet fjalë për rreth 40 qytetarë të cilët ndodhen pikërisht në këtë hotel. Në gjesën e sotëm ata kanë patur në shenjë proteste, kanë dalë në hollin e hotelit dhe kanë bërë me dije të gjitha kushtet që njerëzore në të cilat ndodhen. Mungesa ushqimit e ujit të pishëm, i vetmi ushqim është një sanduiç, por edhe qumështi pluhur, ashtu sikurse kanë pohuar ata, ndërkohë që nuk kanë mundësi që të paguajnë shpenzime. Përveç kësaj, me të cilën e kemi dhënë për gjatë ditës së sotme, pak minuta më parë ata kanë patur një përplasje me pronarin e hotelit. Ky i fundit i cili ju ka kërkuar, ju ka marrë telefonat dhe nuk i ka lejuar ata të zbresin në hollin e hotelit për të marrë një shishe ujë apo për të porositur sigurisht ushqime për një sekond. Për pronari i hotelit ju ka sekuestruar telefonat celular, personal, vetjak, qytetarve? Po, Mirela, ju ka sekuestruar telefonat personal, në mënyrë kjo që të mos... Kontaktojnë me median apo me njërëzit jashtë? Kontaktojnë me median apo për të dhënë video dhe për të nai, për të dërguar pra në redaksin tonë. Ajo që ka, unë kam patu një mesaj të gjatë nga i qytetari në fjalë, i cili pohon se janë terrorizuar, ndërkohë që nuk ju ndizë angrojet dhe e vetëmi angroje janë batanijet. Kjo është ajo situatë. Nga nga tjetër, unë pak minuta më parë kam patu një kontakt me pronarin hotelit, i cili sapo kam parë që ne kemi mbritur këtu, ka dalë dhe ka kërkuar që të qetësohen pikërisht emigrantët të mos kontaktojnë me ne dhe për të mos përcjellë pra ato shqetësime të cilat ata kanë. Ndërsa ka theksuar se nuk do të lejohen të dalin nga dhoma të gjithë këta qytetarë të cilët qëndrojnë këtu. Ndërsa e kam pyetur se cila është arsyeja, është sipas ti gjithmonë, sepse duhet të qëndrojnë karantinim. Ndërkohë që ditën mëngjesin e sotëm ata kanë qenë, pra kanë lëvizur sepse duhet të porositin gjitha ushqimet apo edhe siç e theksova më lart, një shishe ujë. Pra janë këto nevojat të cilat atyre ju ndihmojnë. Tani edhe një herë ta sqarojmë. Pronari kërkonte ti dëbonte se këta nuk kanë lekë paguajnë. Pra, këta nuk kanë lekë paguajnë, ai do t'i dëboj fillimisht. Më pas bëhet kronika jonë. Më pas të vjen mesazhi në telefon ai dhe ju sekuestron telefonat, nuk ju ndez ngroje, ju jep një ushqim ku posedon qumshi pluhur me sa kuptoj. Çfarë kërkon zotria? Në momentin që qytetari ka shkuar pra në hollin për të porositur ushqimin, dua ta theksoj Mirela për të porositur ushqimin. Çfarë kërkon zotria pronari flas? Se qytetarët u dëgjuan, çfarë kërkon zotria dhe ja kërkon shtetit apo këtyre njerëzve? Çfarë kërkon? Këture qytetarëve ju kërkojnë që të mos bëjnë video pra brenda ambientit apo edhe komunikimet apo edhe përplasje që kanë patur me njëri tjetrin dhe të mos japin asnjë denoncim tek media. Ndërkohë që kjo është arsyeja pse ju ja ka marrë edhe telefonat, ju ja ka sekuestruar. Ndërkohë që i ka kërkuar dhe punonjësit të policisë, i cili ndodhet pikërisht pra në hyrje pra të hotelit që monitoron këta qytetar, i ka kërkuar që të fshi dhe videon ku ka patur përplasje me qytetarin i cili edhe ka denoncuar pran redaksisë tonë. Qartë, ndonjë kontakt të fundit me ndonjë qytetar brenda pavarësisht se telefonat janë marrë, ke? Tani që... Telefonat, Mirela, telefonat janë marrë, unë nuk e di nëse duket në pamje, qytetarët të vjojnë të qëndrojnë pra në dritaret e hotelit, dhe pak minuta më parë, ata thonë se duan një zgjidhje të menjëhershme, ose të largohen dhe të dërgohen pra pran familjarëve të tyre, sepse nuk e kanë mundësinë për të paguar shpenzimet e këtij hoteli. Ashtu si kurse ne kemi bërë me dije, fillimisht ju e thënë se do të paguajnë 6.000 lekë të vjetra, ndërkohë që ju ka shkuar 12.000 lekë, ju e thënë se do të përfshiheshin dhe ushqimet, por kjo gjë nuk ka ndodhur.
Dekor, unë të falenderoj Lediona, të falenderoj shumë për informacionin që dhe unë shpresoj që dikush në policinë e Korçës ta ketë dëgjuar lajmin, sepse të paktën kemi të bëjmë me sekuestrim të mjeteve personale dhe që këtu mund të ketë një padi penale ndaj zotërisë i cili tenton dhe ju merr celularët njerëzve që nuk ka mundësi të ndodhë dhe ka një shkelje këtu të drejtave të njeriut, për më tepër mund të një jurist mund ta kopsisi edhe më mirë padinë e ngritur. Për mos të folur pastaj për situatat e tjera të cilat me sa duket pronari ka një konflikt me shtetin, dëshiron të mbulohet ndoshta më mirë nga ana financiare, por ky nuk është as pak problem mediatik dhe as pak problemi jon. Ata njerëz aty duhet të trajtohen në mënyrë njerëzore dhe me dinjitet, janë shtetas shqiptar, shteti i ka vendosur në atë hotel dhe duhet marrë përsipër deri në fund mbajtjen e tyre aty. Megjithatë, falenderoj shumë që ekspozove këtë të vërtet, hodhe dritë mbi një të vërtet. Shpresojmë që të ketë dhe një këmbë tjetër të historisë, shpresojmë që të ketë një zgjidhje sa më të mirë të saj. Deri në fund do ta ndjekim hapas hapi, kamera ABC News do të jetë aty për të parë se si do të ecë më tej fati i 40 shqiptarëve të cilët ndodhen në brendësitë e atij hoteli që është mbas duket mbas gazetares ton dhe të cilët kanë një situatë na janë drejtuar, e kemi ekspozuar, shpresojmë që të gjejmë zgjidhje për ta. Faleminderit edhe një herë Lediona Xheladina i mirë. Ne do të ndalemi tani në një hapësirë publicitare. Në edicionin e radhës do të kem të ftuar përmes Skype-it kreun e grupit parlamentar socialist Zotin Tauland Balla. Ju pres më njëherë pas hapësirës publicitare në studion e lajmeve këtu në ABC.